Besoj se qoftë ju, qoftë qytetarët shqiptar, e sotmja nuk është një lajm i ri, asgjë e re nga fronti lindjes. Po kujtoja sot, plot 8 vite më parë, në të njëjtën datë, 18 dhjetor 2017, e njëjta pamje në Kuvendin e Shqipërisë. Atë ditë zgjidhej prokurori i përgjithshëm Arta Marku. Sot pas 8 vjetësh në të njëjtën datë bënte betimin avokati i popullit Endri Shabani, një kandidat për avokat populli i propozuar ekskluzivisht me firmat e deputetëve të Partisë Demokratike, me styre udhëheqës të lartë të asaj që ka mbetur nga Partia Demokratike. E njëjta situatë sot pas 8 vjetësh, ripërsëritur, ka ndodhur të njëjtat pamje edhe në dhjetor 2018, nëse mbani mend. Shqiptarët e dinë se sa herë që duket qartë që protestat nuk kanë frymë, nuk kanë pjesëmarrje, duhet t'i vëmë zjarrin parlamentit që t'na vinë njerëzit në protest. Shqiptarët e dinë fare mirë se kush e udhëheq, kush i jep urdhrat për të gjitha këto imazhe dhe fotografi që i bën dëm Shqipërisë. I pash sulmuan avokatin e ri të popullit, u munduan ta pengojnë avokatin e ri të popullit të bëjë betimin, edhe pse vetë e kanë firmosur dhe propozuar. Megjithatë, populli shqiptar ka një shprehje të bukur, që let lejnë karvani ecën përpara, karvani i Shqipërisë europiane ecën përpara.